Jeni në real story. Shqipëria e ka filluar, një pjesë e madhe e Shqipërisë e ka filluar vitin 2021 nën ujë. Një fenomen që godet vendin tonë prej gati një dekade, mbajmën që nga viti 2009-2010, kur çdo dhjetor apo janar, kur reshit janë më të mëdha, pjesë të mëdha të Shqipërisë veriore dhe asaj perëndimore mbulohen nga uj. Arsyet mund t'jenë të shumta, por gjithsesi qeveria aktuale nuk mund t'ankohet se ky është një fenomen unik, si tërmeti apo si pandemia. Me këtë fenomen janë përballur të gjitha qeveritë e dekadës së fundit. Por si është situata sot? Unë do lidhem tani drejt për drejt me gazetarin ton të News 24, i cili ka shkuar posaçërisht për programin ton në Perlat, në fshatin Perlat, në njësinë administrative Suks në qarkun e Durrësit. Më mbrëmë Osman. Mirëmbrëma Sokol, ashtu siç ju e that, ndodhem në zonën e Perlatit, pra njësia administrative Sukt, ku situata momentalisht Sokol, nga jo se çfarë kam parë, se në momente të tilla parësore mbetet jeta e njerëzit, duhet të thonë që në Perlat apo dhe në zonën e Hamallit apo dhe zona të tjera ku un kam qenë, nuk kemi shtëpi të cilat të ndodhen nën ujë. Ajo se çfarë kam parë dhe kam ka qenë goxha e madhe, ka janë mijëra hektar tokë nën ujë, të cilët sipas banorëve kjo situatë ka ndodhur në të njëjtën formë për para 3 vitesh dhe si pas tyre duhet të paktën 10 ditë që kjo situatë, pra ky ujë të zhvendoset në qoftë se nuk do të kemi reshjet më teshme. Por nga ana tjetër ata shprehen se kjo tokë mund të kthehet në një situatë të punueshme apo që ata ta shfrytëzojnë vetëm pas muajit mars, duke qenë se përgjatë dimrit priten reshjet e tjera dhe kjo situatë për ta do të vazhdojë. Un kam folur me qytetarë të ndryshëm e banorë të këtyre zonave sepse duhet të them që kam qenë edhe në zonën e Mallkuçit apo të Murqinës, të zonës Fushkrujës, pra njësinë administrative Bubq, ku dha atje kam parë të njëjtën situatë. Fatmirësisht nuk kemi shtëpi në ujë, por kemi mijëra hektar tokë nën ujë. Dhe kjo sipas tyre, pra edhe në banorët e Murqinës apo Mallkuçit apo Perlatit dhe Hamallit me të cilët un kam pasur biseda, thonë që një situatë e tillë ka ardhur edhe si pasojë mos pastrimit të kanaleve kulluese. Të paktën në këtë zonë ku ne jemi, pra janë prurjet e lumit Erzen, ato të cilët kanë shkaktuar mbulimin e mijëra hektarëve tokë nga uji. Momentalisht situata paraqitet e qetë, por ka pasur edhe dëme. Ka shumë shtëpi apo edhe le të themi stane në këtë zonë, duke qenë se është një zonë që merret me mbarështimin e gjë së gjallë, ku janë të rrethuar nga uji. E po ashtu kërkojnë ndihmën e organeve vendore të shtetit për t'ia hedhur sipas tyre të kësaj situate. Un kam zhvilluar pak më herët një intervistë me një nga banorët e kësaj zone i cili ka problematikën e gjë së gjallë. Le ta ndjekim. Ndodhemi në zonën e Perlatit të njësisë administrative Sukt, pra të Durrësit. Na është dashur të bëjmë rreth 300 metra nga rruga kryesore për të ardhur deri në këtë pikë ku ndodhet stani i zotërisë që ne do të kemi një intervistë vetëm pak pas çastes dhe bëhet fjalë për zotin Xhemali Hoda, i cili është edhe personi i cili kujdeset për këtë stan ku ai ka gjën e gjallë e cila sipas ti ndodhet në rrezik. Përshëndetje, mi mbrëmë, jemi drejt për drejt nga News 24. Mbrëmë, mirë se erdhët. Mbajun këtë. Atëherë, cila është situata këtu tek juve? Tashti kjo... Cili është rreziku që i kanoset paktën gjë së gjallë që ju keni këtu? Tashti kjo zonë u përmbit. Ishte viti i parë që erdha unë këtu. Edhe erdhi rosh shumë shi. Erdhi shumë ujë. Unë nuk kishim mundësi ku mi lvizë delit, edhe nuk i kam lvizë, i kam majtë në vend delit, ishëm shumë shqetsu, nga shiu, nga reshqet si shiu vazhdimisht, do me thonë, ka një avdit që bije, uj unë grit, vajti të dere e stalës, edhe delit nuk i lvizë, unë tashti, reshqet kanë pushu, por rezikohet akoma, do me thonë, stala, delit, rrezikohen akoma se mund bjerë ujë Erzeni. Këtu ti je i rrethuar nga ujë, nga gjitha anët, dhe në fakt në audesh të vinim këtu,
ishte edhe pak e vështirë duke qenë se është edhe mbrëmje, por pse mendon ti se është përmbytur kjo zonë? Cili është shkaku? Tashti është edhe tip kinetik, janë me ulët, si zonë me ulët, edhe kanalet zonat zdi zonë si që... A janë pastruar, ke parti këtu që përpara se të binte shiu kanalet ishin pastruara? Janë pastruar një pjesë kanalesh, po kishte shumë shi, ishin rreshjet. Reshet mëllaja shumë. Këto janë prurjet e lumit Erzen? Po, prurjet e lumit Erzen. Cilat kanë qënë dëmet? A mund të vazhdojmë të shohim konkretisht? A dëmtu baja, a dëmtu misri. Po, vazhdojmë. A dëmtu 50 kuntal misër. 50 kuntal misër. Po, bari, a dëmtu bari. Vazhdojmë këtu? Këtu janë delit. Po. Po hedhin pak barë, pak të zisa, me kalu të ditë vështira. Me qarë u shenë, tani, si e të të në shimin? Shpresojmë nga shteti që të në ndimoj. Se jemi në rezik, ashtë harzu të zi, harzu buzet i gjitha. Sa dele ke? Kam disin kërë dele, disin kërë që një. Po tani ti ke si këtu për dimruar. Po. Pak më herët më the që i qonë në kukës gjatë verës. Verës i bjim, dimrit i bjim këtu për me dimru. Po, në bas të situatës, pra që ti shikon që të shdëmtuar mali, pra të shdëmtuar ushimi që duhet për gjëllë gjallë, dhe sa ditë mundesh ti t'imbash? Tashti, s'kam bazë ushimore, bazë ushimore ka ikë, ashtu për gjenjem nga pak. Qfar për e t'atë kardu njëri që për t'u interesuar për situatën të ndërë, qfar t'kanë thënë? A thënë do bëjnë shmuz, do të ndimojnë. Dhe ndërkohë jenë pritje të ndimës, duke që se i rrethuar nga ujë. Unë presë fashtin nga shtetit të ndimojë, se ki malë që ka mujë përket shtetit, përket poplit, përket gjithëve. Gjemali, sa ditë ke në këtë gjëndjet vështirë, pra, ku ti duhet që ndrosh në këtë stalë për të ruajtur baktin? Sot janë 5 ditë. Unë rrinë 9 ditë tu. Darë ati ma tonë, kam shpijin ati ma tonë, sa me hangër buke dhe vinë këto. Edhe kombinohë që s'kam pas mundësi me marë. Edhe kam nejtë tonë natën, ditën, me qenë të mali, se s'ke qaj banaj, po erdi shumë ujë që qam i banë, po mali ashtë barash me shpirti, nuk linjet mali. Edhe rikë tonë natë ditë nga di shumëri. Ta shti reshtet janë nalu, po akoma kemi frikë, mund të vinë prurje. Me qëfar, familja jote, kjo është e vetë me qëfar mbahet? Ja, s'kemi tanë atjera nuk kemi, me këto mena. Fëmijët i kam dvejtë janë shkollë. Dhe vetë me burim për shpinë të në për tardur është janë delet, themi. Ki burim është. Mbetet shpresa tani vetëm që ti të mund të sigurosh të mbash të qëmë? Tashti shpresa mbetet të ki malë. Bazar ushqimore ka ikë, presim, shpresën është e madhe për njeri unë, presim nga shtetin në ndimboj, se kemali për këtë shtetit, poplit, gjithë. Shumë falim dhejë, të urojt situatat kaloj. Osman, një reportaj gjërën të thoja unë me pame njerëzit që thua se jetojnë në mesjet. Por nuk di të këto e situatat përsëritura në fakt, por kanë ndryshuar diçka në mënyrën se si autoritetet janë përballur me situatën e cila është rënë këtu, po pa folur patyshim për Shkodrën, që është një nga tjetër nga zonat më të prekura me mbi 1200 hektar tashmë në ujë. Në fakt, Sokol, unë duhet të raportoj atë se qëfar më kanë thënë banorët e kësaj zone, dëmet si pas tyre do të ishin akoma dhe më të mëdha, madje në qofë se nuk do ishte ndërtuar një argjinatur nga autoritetet lokale këto dy vitet e fundit, më shtënë që situata në këtë zonë do të ishte një katastrofë natyrore si pas tyre, sepse prurjet e lumit Erzen janë goxhat mëdha, dhe vetëm një ndërhyrja autoriteteve lokale ka bërë të mundur pra që këtë vit, pra në këtë kot kemi një
themi dëm vetëm sa i përket bujqësisë, pra të mbjellave të banorëve të kësaj zone. Por ata shprehen se nga ana tjetër që kjo punë autoriteteve lokale duhet të vazhdonte, sepse sipas tyre janë shumë kanale të cilat mbartin rrjedha shumë të mëdha uji, për të cilat ata shprehen se nëse autoritetet lokale do të kishin një vëmendje të shtuar, sidomos në sinën e Dimrit, edhe këto toka bujqësore nuk do të ishin përmbytur. Ndryshe pastaj paraqitet situata edhe në zona të tjera. Të paktën edhe në zonën e Fushkrujës ka goxha hapësira, pra tokë bujqësore e cila është nën le të themë mbretërinë e ujit dhe kjo edhe sipas atyre banorëve shkon vetëm si përgjegjësi autoriteteve lokale. Osman, cilat janë nevojat kryesore që kanë njerëzit në këto zona në këto momente, pasi duket që le të themi që natyrat kontrolli ndoshta më i mirë i kaskadave të Drinit që janë shkaktarët kryesor të këtyre përmbytjeve për shkak të prurëve të mëdha të ujit që ato grumullojnë, por duket sikur situata ka një menaxhim diçka më ndryshe, ama kostot njerëzore, në kuptimin kostot njerëzore në sensin e dëmeve që shkaktojnë këto përmbytje, vazhdojnë të jenë të larta. Pra për çfarë kanë nevojë njerëzit më shumë këto ditë? Atëherë, Sokol, nëse flasim për këtë zonë këtu, pra kjo zonë prej diku 5 ditësh nuk ka ujë të pishëm. Të paktën banorët, sa i përket nevojave të tjera që janë ushqimet apo nevoja që ata kanë imediate, i kanë kryer vetë, por ujin e pishëm e kanë parë si shqetësuese sepse nuk e kanë dhe janë detyruar që të shkojnë nëpër zonat e tjera të marrin ujë dhe të kthehen nëpër shtëpitë e tyre. Të paktën kjo shikohet si një nevojë sipas tyre dhe presin të paktën nga autoritetet, siç ishte edhe intervista që ne patëm pak më herë që transmetuam për emisionin tuaj, në fakt presin që persona që kanë gjën e gjallë në një vështirësi të caktuar, pra bëj fjalë për 200 krerë dele, po ashtu dhe 250 të vegjël, dhe sipas tyre kjo është një nevojë imediate sepse ky person ka një gjë të gjallë goxha të konsiderueshme dhe kërkon që shteti t'i vijë në ndihmë. Po ashtu kam parë që edhe persona të tjerë të cilët kanë diçka më pak janë të pamundur që ta zhvendosin në këtë kohë ku që po jetojmë. Prandaj nevojat e tyre janë le të themi të vogla sa i përket kësaj zone. E vërtetë është besoj është imediate që autoritetet marrin masat më njëhershme, pasi nuk mundemi në 2021-shën dhe shekullin e 21-të njerëzit të vuajnë akoma për ujin e pishëm. Osman, falenderoj shumë, ishte Osman Stafa në të lidhje drejt për drejt nga fshati Perlat i zonës së Sulksit në qarkun e Durrësit, një nga zonat e prekura nga kjo valë e re për mbytyesh në vend.